Fituesit e festivalit të 56 të fëmijëve në Shkodër janë pritur nga kryetari i bashkisë Elbasanit ditën e sotme. Të shoqëruar dhe nga kompozitori i këngës Edmond Rapi, drejtori i qendrës kulturore të fëmijëve dhe mësuesi i tyre i muzikës. Vajzat fituese kanë përcjell emocionet e tyre për këtë çmim edhe në këtë bashki. Dërsa kreu i bashkisë Zoti Sedini, duke i falendëruar që kanë bërë krenar një qytet të tërë, i kanë nderuar ata si ardhmja e qytetit me motivacionin për përfaqësim cilësor dhe përfaqësim dinjitos të qytetit të Elbasanit në Festivalin Kombëtar të Fëmijëve 2018. Jemi vetëm nga tre që kemi në originalitetin tonë, që kemi këngët tona, 20, 50, 70, 70, 70, janë shumë. Dhe ku ka shqiptarë kënohet, e para e dyta nuk kanë humë. Për dhe sa kanë qëndru në shekë, se do të humë vështi. U kriju kjo traditë, të nuk shuhet kjo traditë. Dhe sot jemi këtu për tona që në kanë dëru me motivacion për performanë qëtësore dhe profesim dinjitos të qytetit e Elbasanit në festivalin kombëtar të mirë e 2018. Dërsa Edmond Rapi, kompozitori këngës fituese, është prerë i kënaqur me performancat e fëmijëve, duke vlerësuar pasionin e tyre. Në fakt, kryetari i bashkisë është miku i rinis, miku i teatrit, miku i çdo aktiviteti kulturor që bëhet këne. Do të thënë, tash fatmirë na ka ndihmuar në çdo hap që kemi bërë me të gjithë mundësitë veta që ka pasur. Kënaqësia personale është që ky festival i 56-ti, çmimi vjen për herë të parë në Elbasan. Edhe fatin e kam këto dy vajzat, yjet e mia edhe unë, që bëra këngën bashkë me autorin e tekstit Leti Shqiponja, që është drejtoreshe e Qendrës Kulturore të Fëmijëve të Gramshit. E kemi së bashku këtë çmim të parë kombëtar që vjen për herë të parë në Elbasan. Kjo ishte kënaqësia më e madhe. Pastaj do zoti këto marrin çmime të tjera dhe kam përshtymin që do fitojnë dhe festivalin Europian, do e sjellin Shqipëri ku të rriten më vonë. Jemi shumë të emocionuara që puna jonë po shpërblehet dhe është një titull shumë i madh që nuk besoj se e kanë shansin shumë njerëz ta marrin. Jemi shumë të lumtura dhe falenderojmë kryetarin e bashkisë, është diçka shumë e madhe se jo çdo kush mund ta kishte këtë gjë. Në këtë pritje, kreu i bashkisë Zoti Sedini është prehu edhe për projekte të reja që pritet të bëjë me artistë të vegjël të qytetit për t'i dhënë atyre realisht ato që meritojnë. Ndër të tjera, i shtoi faktin se qendra e artit po bën një punë mjaft të mirë duke zbuluar talentet e vegjël dhe duke i përgatitur ata arrim të fitojmë sfidat të mëdha.